Sigurisht rajoni ka marrë një rëndësi të veçantë në këto ditë. Jo, dhe aq të qeta, por interesante. Megjithandaj, zonjën Drita Alolla e kemi me ne në këtë mëngjes. Mirëmëngjes, mirëmëngjes zonja Drita. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Zonja Zënjusha, pyesim për malazezët e interesuar. Si jeni ju? Mirë, shumë mirë. Ju si jeni? Jemi në një formë të çuditshme, duhet thënë, veçanërisht këto ditë. E nderuar deputete, çështja është urimet tona njërë, fillimisht, në emër të gjithë komunitetit shqiptar të Malit Zi. Na tregoni pak për ju personalisht, çfarë do të thotë, çfarë ka ndodhur i gjithë konteksti i kësaj fushatë politike? Ne kishim, siç e dini, zgjedhjet parakohshme në Malit Zi, pas një periudhe trevjeçare, apo pothuajse trevjeçare, pas ndryshimit të madh që ndodhi në vitin 2020 dhe rënjes nga pushteti i Partisë Demokratike Socialiste, që kishte mbante pushtet për një periudhë mjaft të gjatë, pothuajse 30 vjeçare, ndodhi një sër ngjarjesh që prodhuan një krizë më të thelluar, pra politike, por edhe ekonomike dhe sociale, pa kujtuar dhe vitin 2020 dhe pandemisë, e cila përfshiu gjithë globin. Kështu që këto zgjedhje erdhen pas një periudhe po ashtu të gjatë të një qeverie në mandat teknik, e cila ishte problematike në vetvete dhe zgjedhjet ishin të domosdoshme duke qenë se qeveria humbi besimin ose ju votua mos besimin në parlament, por edhe besimin e qytetarëve. Kështu që zgjedhjet erdhen si një domosdoshmëri për të rivendosur një stabilitet politik dhe për të vijuar ato reforma që janë nisur më herët edhe gjatë kohës së PDS-s, por me tekst të veçantë në vazhdimin e procesit të integrimit evropiane, me qëllim që ky proces të finalizohet me sukses. Mali Zi, krahasuar me vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor, ka bërë progres më shumë, domethënë më të madh se sa vendet e tjera në procesin e integrimit evropian, pra i ka hapur gjithë kapitujt negocues, i ka mbyllur përkohësisht tre kapituj dhe duke parë dhe disa lëvizje në gjeopolitikën, plus referuar këtu sigurisht edhe luftës në Ukrainë, u krijua një shans për Malin e Zi për të në mënyrë pak të themi të përshpejtuar që të bëhet pjesë e BE-s dhe një shans i cili nuk u shfrytëzua gjatë periudhës që lam pas. Kështu që ky moment është interesant në shumë plane, pra në planin e brendshëm për të rivendosur një stabilitet politik dhe për të nxitur zhvillimin socioekonomik, i cili. A do arrin zonja Alolla, ndjes për ndërprerjen? A do arrin këto zgjedhje parlamentare ta nxjerrin vendin nga kriza politike në cilin është zhytur, duke theksuar në fakt se ka krijuar një situatë pak të shëti jo vetëm në vend, por edhe në rajon? Po kjo varet në ditët në vijim do jenë shumë të rëndësishme, varet nga, themi, tani, formimi qeverisë është i rëndësishëm, por ajo që sjell një sinjal të them pozitiv, është që edhe PDS-ja, e cila doli në një koalicion këtë herë, për te i parashikimeve, si do mos të konkurences politike, kishtë një rezultat relativisht të mirë, doli me një skuadër të re, pra pas një procesi po thuaj se 3 vjeçar ose 2 vjeçar më saktë reformash, sjell një rastëri në politikë, sjell një reformë edhe në kuptimin e programit, i cili përgjigjet nevojave të momentit. Kështu që ne kemi thënë edhe gjatë pushatës dhe tani, pra pas zgjedhjeve, që ato piksynimet tona ne do i përmbahemi, pra është një parti e cila ka krijuar shtetin, pra ka qenë, ka drejtuar gjitha proceset integruese të Malit Zi, dhe në cilin do format, pra do jetë një faktor konstruktiv, dhe do jetë një, si më thënë, mbrojtës i gjitha tyre arritjeve që janë bërë në Malit Zi në periudhën që kemi në pas. Megjithatë, në këtë kontekst të këtyre zhvillimeve, zonja Alolla,
Shqiptarët janë pjesë shtet formuese, edhe pse jo me të njëjtën rëndësi në varësi të procesit elektoral. Me zgjedhjen tuaj dhe me pozicionin që kanë edhe shqiptarë tjerë, cili është momentumi politik i faktorit shqiptar në Malinezi? Po, është, unë kam thënë dhe dje, është një moment historik, sepse është hera parë që kemi një numër të konsideruashëm shqiptarësh. Është interesante që 4 nga deputetët vinë nga Partitë Nacionale dhe 2 nga partit që veprojnë në rrafshin kombëtar. Ju siç e dini, më herët shqiptarët janë pozicionuar kryesisht pranë partive nacionale për të mbrojtur drejtat e tyre dhe për t'i avancuar. Këtë kam thënë dhe më herët, mendoj që konteksti sociopolitik ka avancuar në Maltezi, veçanërisht pas pavarësisë, dhe dhe më thërë nga vitit 2006 dhe këtej, kështu që shqiptarët mund të pozicionohen dhe pranë platformave që quen qytetare këtu, por mund të them në Shqip që veprojnë në rrafshin kombëtar dhe unë jam një nga shëmbujt e aktivizmit apo pozicionimit brenda këtyre platformave dhe avancimit në politikë. Kështu që është një moment interesant, vetë fakti që, si që thash, 4 shqiptarë nga Partitë Nacionale dhe 2 shqiptarë dhe që veprojnë në rrafshin kombëtar, por edhe nga numri, sepse edhe numri është mjaft i rëndësishëm. Kështu që e shoh si një sinjal pozitiv. Tani ju jeni një përfaqësuese shqiptarësh, ndoshta ditën e djeshme ishit një pardje, ishit një aktiviste qytetare, sot keni një pozicion tjetër, zonja Lolla, ndaj edhe pyetjet ndryshojnë nga pardje me sot. Si shikoni situatën në Kosovë, veçanërisht presionin e Serbisë për asociacionin dhe jo vetëm të Serbisë fatkeqësisht, dhe me gjitha raportin e thyer ditën e sotme dhe anullimin e mbledhjes së 2 qeverive nga ana e zotit Rama. Pra sankcionet e Ramës ndaj Albin Kurtit. Tani, unë mund t'jap një vështrim të përgjithshëm që e kam shprehur dhe dje gjatë një interviste tjetër. Nuk e kemi dëgjuar intervistën tjetër, zonja Lolla, duhet ta mirë kuptoni. As ndjekësit tan kam përshtypjen, kështu që zëjnë se përfisni për e të parë. Pa tjetër, pra, atë që kam thënë dhe me heret, të mendoj që qeveria shqiptare si kur e kam bajtur një fokus larg rajoni duke i parë gjërat në nivel kontinental europian, dhe mendoj se duhet pra të insistohet në një raport më sinqert rreth asaj se çfarë ka ndodhur në të kaluarën, duke mbajtur fokus pra drejt së ardhmes dhe si një ardhme europiane, dhe në mënyrë që t'i zhvillojmë edhe vendet, por mbi bazat e një sistemi vlerash të përbashkëta. Tani, ne kemi një situatë në rajon ku një shtetë si Serbia nuk pranon për shembull krimet që ka bërë gjatë viteve 90, ka një politikë shoviniste ndaj Kosovës, por e kemi parë edhe ndërhyrjen e saj në Maltëzi përmes përfaqësuesve politik, por edhe kishës ortodokse serbe, influenca që ka në Bosnë dhe Hercegovinë. Pra duke marrë parasysh këto rrethana, atëherë dhe disa, si më thënë, lëvizje dhe më gjërë, mendoj që Ballkani Perëndimor mbetet një terren i rëshitshëm, këtë e thash dhe dje, pra jo vetëm për aktorët rajonal, por edhe për aktorët ndërkombëtar. Kështu që duhet jemi mjaft të kujdesshëm, them, se cilat politika mbështesim, referuar në veçanti këto që përmenda, ngjarje qoftë nga e kaluara e afërt, ashtu edhe nga e largët, dhe gjithashtu duke pas gjithmonë në fokus që për zgjidhjen e problemeve në rajon duhet të marrim parasysh edhe mos të anash kalojmë qasjen nga poshtë lartë. Zonja Lolla, po, Flavio, kishe diçka tjetër? Dohet ndalesha në faktik një nga problematikat që qytetarët shqiptarë në Maltëzi hasen edhe nuk gëzojnë plotësisht të drejtat e tyre, si që është pashaporta shqiptare. Tashmë ju, me këtë post në kuvendin e Maltëzi, sa do të loboni për të t'i gëzuar këta qytetarë shqiptarë të drejtat e tyre? Pa tjetër që unë si shqiptare dhe aktivizmin tim e kam nisur në vend lindje, në qytetin tim, dhe gjithmonë do jetë në fokusin tim të drejtat e shqiptare, e shqiptarve, avancimi i të drejtat e shqiptarve. Se i përket pasaportës, unë e kam përmendur dhe më herë dhe i qëndroj ati pozicioni, pra që është një drejtë
e mohuar, por që varet pastaj edhe nga, nga marrëdhëniet bilaterale mes Shqipërisë dhe, dhe Malit Zi. Mendoj që edhe qeveria shqiptare mund të ketë një qasje më proaktive në këtë drejtim. Pra mund bëjmë më shumë qeveria shqiptare për atë që parashikon neni teti kushtetutës të mbrojë qytetarët e vetë Shkufive. Patjetër, patjetër. Mendoj se sidomos në, në planin e zhvillimit kulturor, si një aktiviste e cila ka implementuar projekte kulturore, pra është një është shumë e rëndësishme që shteti shqiptar ti avancoj të drejtat kulturore të shqiptarëve të rajonit, sepse siç e thatë vetë, përcakton dhe dhe kushtetuta, shumë mendoj se mund të bëhet më shumë. Dhe kaq ne si si më thon si pjesë aktive politikës tani patjetër që do bëjmë pjesën tonë, edhe tashmë përmes parlamentit, po ajo që është e rëndësishme, siç e thash, edhe qase nga poshtë lart, unë besoj shumë tek fuqia e praktikave të mira ose as, ose shembujve që jepen në komunitet. Pra, vetë vim nga një qytet i cili sot e kësaj dite nuk ka një kinema, nuk ka një teatr, nuk ka një strategji për zhvillim kulturor, nuk ka një kalendar vjetor kulturor dhe duke par pastaj edhe vendet të tjera ku jetojnë shqiptarët në Malë të Zi, mendoj që këto projekte sado që janë të vogla në duke janë mjaft të rëndësishme dhe ndikojnë tek emancipimi i shqiptarëve. Unë për vete kam jetuar dhe kam studiuar pothuajse 10 vjet në në Shqipëri dhe për mua ka qenë. Kjo do të ishte pyetja e radhës, zonja Lolla, theksi juaj është absurd në raport me dialektin e Malit Zi, besoj nuk ju merr njerëj për ulqinake. Unë flas në gjuhë letrare. Okej, pikërisht. Sidomos kur janë sigurisht prononcimet publike ose edhe në kur, si më thënë, kur kam një shfaqje brenda profesionit tim, qoftë edhe politika. Kështu që tashmë kemi një gjuhë të unifikuar letrare dhe dhe përpiqem qoftë edhe gjuhën malazeze e flas në këtë lloj mënyre. Në formën e letrare, kuptoj. E aspironi politikën shqiptare? Zonja Lolla, aspironi që ndoshta një ditë të bëjë një pjesë në politikën shqiptare dhe ti ishte dorë nga jo malazeze? Unë mund të them që ndihem e privilegjuar që veproj politikisht në Malë të Zi. Është një Malë Zi është një vend mjaft i veçantë, një vend multikulturor, por edhe një ide avangarde në kontekstin e e rajonit. Për momentin mendoj që jam e nevojshme këtu ku jam, por nuk e si se si do zhvillohen gjarjet, është vetëm fillimi i temi karrierës time politike, sepse e vërtet ka rreth 2 vjet që jam bërë pjesë aktive e politikës, 2 vjet mjaft intensive sërish me një qasje nga poshtë lart duke drejtuar një organizatë politike të grave që e cila vepron brenda PDS-s, por e cila ka 24 deg lokale në gjithë vendin, dhe pra kash kam piksynimet e mia këtu, por nuk e di se çfarë do sjellë i ardhmja. Kur të mbaroj punë Drita Lolla me politikën, cili do jetë vepra e saj më e madhe ose krye vepra e saj? Nuk e di, do e lejm kohës. Okej. Unë do përpiqem të bëj më të mirën. Le të shpresojmë dhe ne ju urojmë shumë suksese në fakt. Kaq më thotë, dëgjoni zonja Lolla, edhe nëse si politikane vidhni, nuk ka problem për ne pasi shumica janë lekët e malazezve, po të paktën avanconi kauzën shqiptare. Kaq na mjafton. Është përgjegjësi e gjeneratës së re që sjelli një ndryshim edhe në këtë plan, pra të sjelli shembuj më të mirë dhe një kulturë më të mirë politike. Kështu që unë kshu e shoh dhe rolin tim, shoh brenda subjektit ku jam angazhuar si dikush që do mbështesë reformat, por besoj se edhe vendet tona meritojnë sepse largohen shumë të rinj nga për shkak të keq qeverisjeve dhe përgjegjësia jon si qytetar në radhë par pastaj akoma më shumë si veprues apo veprimtar publik që të japim shembuj më të mirë. Sa do e shijoni rikthimin në Tiranë kësaj radhe si deputete? Dhe jo si një vajzëre studente apo turiste? Një lloj. Unë në Tiranë vi me shumë kënaqësi, është shtëpia ime e dytë, sepse kam kaluar një periudhë relativisht e gjatë, kështu që nuk ka ndryshuar shumë, ndoshta një përgjegjësi më e madhe tani, duke qenë ose ngarkesë pak më e madhe themi, por që
Kam plot miq nga sfera të ndryshme, për shumë me kënaqësi rikthehem gjithmonë. Edhe ne me kënaqësi ju mirpresim, zonja Lolla, ju përshëndesim për momentin. Ju falenderojmë. Përshëndetje.